Të Bogosit dhe të përndjekur politik Shqipëris dënën urrejtin dhe shkelin e ligjit me vendimin politik majrancës opozit kundra kandidaturës së shumisës përndjekur politik për antar të ajdëshës. Rama Qeverisës Socialiste e mbajtën pengt në parlament për 4 vite rresht kandidaturën shumisës përndjekur politik dhe fatkesisht as opozita nuk e dënënsoj urrejtin dhe mbajtën pengt kandidaturës sonë. Ne të Burgosit përndjekur politik Shqipëris, i bëjmë ne di opinionin publik shqiptar, trupit diplomatik të akredituar në Tiran, maskaradën që zhvilloj Parlamenti Shqiptar për riciklimin antarve të AIDSH-s në modelit patronajist si pas e mërtimet tyre. Dënënsëm rizgjedet rishtare të AIDSH-s, e cila gjatë mandat të saj 5 vjeçar jo vetëm që nuk justifikoi misionin për cilin e ngarkuar detyrën dhe detyrën e saj, por e këto këtë institucion në shërbys të majorancës socialiste si pas modelit patronajist.